Hipertensioni arterial, smundje heshtur që dëmton zemrën. Shumë njerëz ndihen mirë, por kanë tension të lartë të gjakut. Dhe pa kuptuar fare, dita ditës, kjo smundje e heshtur fillon ta dëmtoj zemrën. Faktorët kryesorë të rrezikut të kësaj smundje të tensionit të lartë janë faktori gjenetik, mbipesha trupore, ushqimi i pasur me krip dhe yndyrna, stresi kronik, dohani dhe alkoholi, mos aktiviteti fizik dhe mosha. Çka ndodh nëse nuk mjekohet tensioni arterial? Zemra fillon të rritet, të ulet funksioni i saj dhe më pastaj të shfaqet rrezikshmëri në smundjet e zemrës si dhe infarkti i zemrës. Çka do të bëjë secili prej nesh? Duhet të ndrojë stilin e jetës, të konsumojë ushqim me pak yndyrna dhe krip, të bëjë aktivitet fizik sa poko 30 minuta, të lë dukuri negative si dohani dhe alkoholi, edhe përkundrazi, ndrimi të stilit të jetës, nëse nuk stabilizohet tensioni arterial, atëherë duhet të merrem medikamente në bazë të udhëzimit të mjekut. Mos prit simptomet, kontrollo tensionin e gjakut, sepse kur zemra fillon të lodhet, ndoshta është vonë.